Mëngjes edhe një herë, gëzohem që ju shikoj. Por me lejoni t'ju bëj një pyetje. Pse ju besoni se ju do Perëndia dhe ju bekon Perëndia? Nuk po them se çfarë besoni teologjikisht. Ana teologjike, pra që ju thoni po është kjo. Si operoni ju në jetën e përditshme, çfarë ju dhe bëni, tregon çfarë ju në të vërtet besoni. Dhe me lejoni t'ju bëj përsëri pyetjen. A je ti që bën Perëndin të doj ty? A je ti që bën Perëndin të bekoj, të vazhdoj të doj, të vazhdoj të bekoj, sepse ti je njëri i mirë. Sepse ti je duke përpjekur të jesh një njeri i mirë. Ti je një njeri i bindur ndaj Zotit, ndaj fjalës së Tij, të bësh gjitha gjërat që ai kërkon. Ashtë kjo arsyeja që ju besoni që Perëndia ju do juve dhe ju bekon juve. Nëse ju jeni në këtë pozicion, është një pozicion shumë i lodhshëm. Edhe i frikshëm. Nëse mendoni se ju e bëni Perëndin t'ju doj, edhe t'ju bekoj. Nëse ti mendon se Perëndia të do ty dhe të bekon ty, sepse ti je njëri i mirë, sepse ti bindesh fjalës së Zotit, ti nuk je i krishterë. Nuk je i shpëtuar, nuk e njeh Perëndin, nuk e ke njohur hirin e Tij, nuk e ke njohur mirësinë dhe mëshirën e Tij, ti nuk e kupton Ungjillin. Ti je i verbër nga mëkati yt dhe nga nga vetë drejtësia jote. Ju thjesht një njeri fetar, asnjë më shumë, por jo i krishterë. Fetarët dhe legalistët janë ato që mendojnë se e bëjnë Perëndin, t'i dojë ata, dhe t'i bekojë ata me gjërat që ato thonë, bëjnë apo gjëra të tjera më radhë. Çfarë thotë Ungjilli? Ungjilli thotë që Perëndia është ai që na deshi, që na do të vazhdojë të na dojë, që na bekon, po na bekon dhe do të na bekojë. Jo sepse ti je i mirë, jo sepse unë jam i mirë, as sepse jam i bindur ndaj Zotit, as sepse i bindem fjalës së Tij. Arsyeja nuk gjendet tek unë, në asnjë lloj mënyre, për 1 milion vjet. Arsyeja vetëm gjendet tek Perëndia, sepse ai thjesht në mirësinë e Tij të zgjodhi ty të donte në Krishtin për të dashur dhe për të bekuar përgjithmonë. Për asnjë arsye që ka të bëjë me juve. Për të treguar dashurinë dhe mirësinë e Tij përgjithmonë përjetësisht për lavdinë e Tij. Ai të bekon ty, do të vazhdojë të bekojë ty, jo sepse ti je i mirë apo i bindur, por sepse ai është i mirë. Ai është i mirë. Tani te Romakëve kapitulli 1 deri 11 ne kemi parë pikërisht të vërtetë të madhe të mrekullueshme, që ka qenë pikërisht Perëndia në mëshirën dhe në hirin e Tij të madh, në Jezu Krishtin, që na ka bërë neve të drejtë, shenjtor para vetes së Tij. Kur ne kuptojmë këtë Ungjill, kur ne përjetojmë këtë mirësi dhe dashuri kaq të madhe të Perëndisë, rezultati është që ne kemi një jetë të re. Perëndia na jep një jetë të re, dashurie, të karakterizuar nga mirënjohja, nga gëzimi, siç ne kemi parë tek Romakëve kapitulli 12 deri në 13. Pra dhe një, kur ne përjetojmë këtë dashuri të Krishtit, apo të Perëndisë në Krishtin, me anë të Krishtit, kur ne marrim atë dashurinë, e përjetojmë atë, ne kthehemi në përçues të kësaj dashurie kudo, në kishë, me miqt, me armiqt, me autoritetet, me këdo dhe kudo. Bëhemi përçues të dashurisë dhe jo marrës të dashurisë, sepse ne kemi marrë dashuri nga Perëndia. Një njeri i pashpëtuar është gjithmonë në kërkim që ta dojë dikush që ai të jetë i lumtur. Një njeri i shpëtuar është dashur nga Perëndia dhe nuk është më në kërkim dashurisë, por është në kërkim kujt këtë dojë dhe të përçojë të dashuritë të tjerët. Edhe ne si besimtarë, shpresoj dhe besoj, në këtë kishë, ne kemi marrë këtë jetë të re dashurie, e kemi përjetuar këtë dashuri dhe ne po e shprehim
në mënyrë të veçantë me njëri-tjetrin. Në mënyrë që ne si kisha e Hirit të vazhdojmë të rritemi drejt Krishtit, duke bërë gjithmonë më shumë si Krishti, dhe për të përmbushur misionin dhe qëllimin e tij të madh në Tiranë edhe më tej, për të shërbyer njerëzve me anë të Ungjillit. Që ata të njohin një dashuri kaq të madhe, që ata të njohin Perëndin që është dashuri, dhe që Perëndia deshi aq botën sa ta birin e tij për të shpëtuar ata. Perëndia na ka thirrur, na ka vendosur vëllezër e motra nga vende të ndryshme, nga çfarë do lloj gjërash të ndryshme, na ka bashkuar ne së bashku në një kishë të përbashkët, në mënyrë që ne si kishë të rritemi dhe të përmbushim vizionin dhe misionin që ai na ka dhënë që të bëjmë dishepujt e tij këtu në Tiranë, në Shqipëri edhe më tuti për lavdin e tij. Ky është misioni im, por që në mënyrë që ta përmbushim pikërisht këtë vizion, këtë mision, Perëndia na thret neve në një unitet dashurie të jetës që ai na ka dhënë në Krishtin, dhe në një unitet që kemi mendime të përbashkëta, që të gjithë në mendime të përbashkëta po punojmë, të gjithë po kemi një motiv të përbashkët, një qëndrim të përbashkët, një përkushtim të përbashkët, po veprojmë të gjithë në një drejtim të përbashkët, të përmbushim vizionin dhe misionin që ka kjo kishë, për cilën ai na ka shpëtuar, për cilën ai na ka thirrur të përmbushim. Ne jemi thirrur që të ruajmë unitetin e frymës për hir të Ungjillit. Që bota ta njohë që ne jemi dishepujt e Krishtit. Dhe ne kemi hyrë te kjo pjesa e letrës së Romakëve të Krishtit kapitulli 14, vargjet 1 deri në 12. Në fakt, do thoya më mirë, kapitulli 14 vargu 1 deri te vargu 13 i kapitullit 15 që po flet në lidhje me unitetin e dashurisë në Kishë. Edhe pak a shumë i gjithë mesazhi i këtyre kapitulleve është pranojeni njëri-tjetrin siç ju ka pranuar Perëndia. Tani me lejon të kujtoj se çfarë po ndodhte në Rom. Uniteti i Kishës në Rom dhe si rrëdhim misioni i saj po kërcënohej nga dy grupime të ndryshme në Kishë, që përbuznin njëri-tjetrin dhe gjykonin njëri-tjetrin. Edhe për çfarë? Rreth ngrënjës a mos ngrënjës së disa ushqimeve, rreth ditëve të shenjta, ose duket më e mundshme është që rreth të shtunës, nëse e shtuna duhet mbajtur e shenjtë, dhe pirjes apo mos pirjes që duket rreth të verës. Do ta shikojmë javën tjetër. Këto ishin dy grupe të krishterë me përjarje të ndryshme, ishin hebrejnë dhe jo hebrejnë. Pra pikpamjet e tyre të ndryshme rreth këtyre çështjeve, pra këtyre tre çështjeve, kishin quar në përbuzje dhe gjykim brenda Kishës, kërcënonte unitetin e Kishës, kërcënonte misionin e Kishës, kërcënonte vizionin e Kishës. Dhe pali zbaton Ungjillin pikërisht, si zbaton Ungjilli pikërisht në këtë përçarje që është në Kishë. Dhe këto në fakt një ndryshe si çështjet e ndërgjegjes, që kanë bëjmë me ndërgjegjen. Edhe ju mbase, edhe unë mund të kemi preferenca personale. Mbase ju vini nga një traditë e caktuar besimi. Dhe ne kemi këto opinionet forta, kemi këto mendimet forta dhe ne i mbajmë këto gjëra si opinione biblike të forta. Po, këto kështu thot Bibla, dakor? Kur në fakt Bibla nuk shpreh qartë në lidhje me këto gjëra. Dhe rrethësimi mbase jemi duke shkaktuar ngatresa, zënka, armiqësi, grindje, ndërgjegje të lëndura në Kishë, ose edhe mungesë harmonie, mungesë uniteti në Kishë. Pra keni ju pikpamje të tilla të forta në Kishë, për cilat ju i përbuzni të tjerët, ose i gjykoni të tjerët në Kishë. Siç po ndodhte haptazi në Kishë, në Kishën e Romës, mbase nuk ndodh haptazi në këtë Kishë, por mbase ndodh kështu, jo në dritë. Si duhet veprojmë pra në këtë rast kur kemi qëndrime të ndryshme, që në fakt Bibla nuk flet specifikisht qartë. Edhe le të shikojmë se si apostulli Pajle zbaton Ungjillin pikërisht në konfliktin e Kishës në Rom, dhe le të mësojmë edhe ne si ta zbatojmë Ungjillin. Pra Ungjilli është çelësi i çdo gjëje. Si të zbatojmë atë në çfarë do lloj situate, çfarë do lloj rrethane në cilën ne ndodhemi. Gjithmonë mendoni këtë pyetje. Okej, çfarë është Ungjilli? Dhe si zbatohet Ungjilli në këtë pikë. Pra, kjo është çfarë apostulli Pajle po bën faktikisht deri tani. Dhe pyetja është çfarë përlëvdon Jezu Krishtin në këto raste? Si duhet veprojmë pra në raste konfliktesh në Kishë? Tani,
Herën e kaluar, nëse ju keni qenë herën e kaluar, ne kemi parë vargjet 1 deri në 12, edhe nuk i përfunduam të gjitha pikat e mesazhit, por çfarë ne do bëjmë sot është që do të mbarojmë pikën që ka mbetur dhe do të kalojmë në më shumë zbatime më të gjëra në lidhje me këtë pasardhë. Mendova se nuk ishte mundur që unë të trajtoj një pikë pastaj të hyja në komplet pika të reja dhe ju do të shpërqendroheshit as mbani në këtë pikë as pikat e tjera që unë do të trajtoj. Kështu që mendova që të qëndrojmë përsëri te ky pasazh dhe çfarë do të bëjmë është le të hapim Biblën te Romakëve kapitulli 14 edhe do të lexojmë edhe një herë vargjet 1-12 për hatër të juve që mbase nuk keni qenë herën e fundit ose për hatër të ndonjërit prej nesh që mund të ketë harruar këto vargje për çfarë po flitet aty, kështu që le të lexojmë pra edhe një herë Romakëve kapitulli 14 vargjet 1 deri në 12. Përshpresoj që keni hapur Biblën tek Romakëve kapitulli 14 1 deri në 12. Pranojeni atë që është i dobët në besim, pa u qortuar për mendimet. Njëri beson se mund të hajë gjithçka, tjetri duke qenë i dobët, habarishte. Ai që ha të mos e përbuzë atë që nuk ha, dhe ai që nuk ha të mos gjykojë atë që ha, sepse Perëndia e ka pranuar. Kush je ti që gjykon shërbëtorin e tjetrit? A qëndron ose rrëzohet është puna e Zotit, por ai do të qëndrojë sepse Perëndia është i fuqishëm ta bëjë atë të qëndrojë. Njëri e çmon një ditë më shumë se tjetrën, tjetri çmon gjithë ditët njësoj, njëlloj. Gjithsecili le të jetë plotësisht të bindur në mendjen e vet. Ai që çmon ditën për Zotin e çmon, ai që e çmon ditën për Zotin e çmon. Ai që nuk e çmon ditën për Zotin nuk e çmon. Kush ha për Zotin, ha sepse i falet nderit Perëndisë. Dhe kush nuk ha për Zotin, nuk ha dhe i falet nderit Perëndisë. Sepse asnjë nga ne nuk jeton për veten e tij. Shpresoj. Dhe askush nuk vdes për veten e tij. Sepse edhe nëse jetojmë për Zotin. Edhe nëse vdesim për Zotin. Pra, edhe nëse jetojmë ose vdesim, të Zotit jemi. Sepse për këtë edhe vdiq Krishti, edhe u ringjall. E u kthye në jetë. Që të zotëroj mbi të vdekurit dhe mbi të gjallët. Por ti, përse gjykon vllain tënd? Ose ti, përse përbuz vllain tënd? Sepse të gjithë do të paraqitemi përpara fronit të gjykimit të Krishtit, sepse është shkruar, rroj unë, thot Zoti, se çdo gjuhë do të ulet para meje, dhe çdo gjuhë do të përlëvdojë Perëndinë. Kush pra? Kështu pra, secili nga ne do të jap llogari Perëndisë për veten e vet. Ne lutemi së bashku që Perëndia na flasë përmes fjalës së tij. Vati dashur në vim si bitë tu përpara teje në praninë tënde, në tronin yt i Hirit. Kërkojmë hirë dhe mëshirë, o Zot. Kudo që të jetë vëmendja jon tani, mendja jon, o Zot, lutem që ndihmosh gjithë secilin që është sot tu tani. Ta ndihmosh të kthej vëmendjen tek gjëja më e çmuar, koha më e çmuar e javës, të dëgjoj ty Perëndi përmes fjalës. Na fol o Zot përmes saj. Ne jemi shërbëtorët e tua dhe duam të dëgjojmë. Na jep vesh për të dëgjuar, na jep zemër për të zbatuar. Më jep hirë o Zot që unë të flas fjalën tënde dhe jo fjalën time. Jo bindjet e mia, por bindjen e fjalës tënde. Dhe lutem që fjala jote do të mësoj, do të mbind, do të ndreq dhe do të rris në drejtësi. Gjithë të cilin për nesh, për lavdinë e Jezu Krishtit, në emër të cilit ne të kërkojmë të gjitha këto gjëra. Amen. Mirë, mesazhi që ne kemi nisur dhe kemi parë dhe herën e kaluar është ky pak a shumë me pak fjalë. Ne si pjesëtar familjes së Perëndisë për shkak se kemi njohur hirin e tij aq të madh të pashterueshëm ndaj nesh, ai na thret që në çështjet që nuk janë thelbësore të pranojmë njëri-tjetrin ashtu siç ai na ka pranuar në Krishtin me anë të hirit të tij. Dhe kemi thënë që kemi në vargje 1-12 ne gjejmë 3 arsye, pra 3 arsye. Pse ne nuk duhet të as të përbuzim njëri-tjetrin dhe as të gjykojmë njëri-tjetrin, por duhet të pranojmë të gjithë besimtarët e tjerë, pra të gjithë njëri-tjetrin. Dhe kemi parë 2 të parat, edhe ne do të shohim sot të tretën, por do të bëjmë një përsëritje të shkurtër të 2 të parave dhe pastaj
do të shikojmë edhe arsyeën e tretë dhe pastaj do të bëjmë një zbatim të gjerë të gjithë këtyre tre arsyeve. Le të marrim parën. Lejo të drejtohemi juve personalisht. A jeni ju i pranuar nga Perëndia? A jeni ju i mirëpritur nga Perëndia në mbretërinë e tij, në familjen e tij, në Kishë? Nëse ju jeni pranuar, pse ai ju ka pranuar ju? Çfarë arsye keni ju në mendjen tuaj? Pse ai ju ka pranuar ju? Sepse jeni i mirë? Sepse jeni i bindur? Jo, asnjëra. I përmendër bashkë me mua, jemi të gjithë mëkatarë. S'ka pas asnjë lloj arsye për të na pranuar. Arsyeja nuk gjendet tek ju, nuk gjendet tek unë, por vetëm te Perëndia, sepse ai të zgjodhi ty para themelimit të botës, që të donte dhe të shpëtonte në Krishtin dhe të bënte pjesë e familjes së tij dhe pjesë e mbretërisë së tij. Ai të më priti krejtësisht si një favor, krejtësisht falas, megjithëse ti meritoje ndëshkim të përjetshëm. Për të treguar që sa i mirë është ai, sa i hirshëm, sa i dashur, përjetësisht për lavdinë e tij. Efesianë në kapitullin 1, vargu 3 deri në 11. Ai edhe një herë, ngulita thjesht në mendjen tënde. Pse të ka pranuar edhe një herë Perëndia në mbretërinë e tij? Pse Perëndia të ka pranuar ty? Sepse je i mirë? Qëse mendoni sepse jeni i mirë, i bindur, apo çfarë do arsye që ka të bëjë, apo sepse ju besoni te Krishti? Ju nuk e kuptoni Ungjillin. E ke sa? Ose nuk përjetoni sipas Ungjillit. Ju besoni një gjë dhe veproni në një mënyrë tjetër. Por edhe një herë, nëse ju besoni realisht që Perëndia ju ka pranuar në mbretërinë e tij, në familjen e tij, jeni pjesë e kësaj kishe, krejtësisht falas për hirin dhe mëshirës së tij, sepse ai ka dashur, jo sepse ju e keni dashur atë. Si ju, si unë mund të përbuz dikë tjetër? Si mund të gjykoj unë dikë tjetër? Sepse Perëndia ka mirëpritur atë. Perëndia ka pranuar atë. Kush je ti? Ti mos je më i shenjtë se sa Perëndia? Mos je ti më i drejtë se sa Perëndia? Kur mos qoftë. Nëse e ka pranuar Perëndia, kush je ti ta përbuzësh vllajën tënd? Kush je ti ta gjykosh vllajën tënd? Nëse për Perëndin kjo çështje nuk është problem, pse ti e bën problem? Nëse Perëndia nuk ka thënë qartë në fjalën e tij, pse ti bëhesh Perëndi dhe e bën atë sikur është e qartë në fjalën e tij? Ne jemi urdhëruar, edhe nuk është një opsion, nuk është një alternativë, thotë, shiko, po deshe ti mund ta pranosh vllajën tënd. Jo, thotë, është urdhërim në mënyrë të vazhdueshme. Ne duhet ta mirëpresim njëri-tjetrin në hir dhe në favor që Perëndia ka treguar ndaj nesh. Ne nuk jemi më të mirë dhe më të drejtë dhe më të shenjtë se Perëndia. Le të mos hiqemi si të tillë. Ai na ka pranuar neve në mirësinë dhe hirin e tij. Ti vetë je pranuar nga hiri dhe mirësia. Pse ti i trajton të tjerët sikur të tjerët pranohen nga veprat? Le të kalojmë tek pika e dytë, arsyeja e dytë. Arsyeja e parë është mirëprisni njëri-tjetrin vazhdimisht në hirin e Perëndisë që ju ka mirëpritur juve. Perëndia na ka mirëpritur neve në mbretërinë e Jezu Krishtit si Zotin tonë. Në fakt, vargu 4 deri në 9 çfarë ne shikojmë është që Perëndia na ka pritur neve në mbretin tonë. Na ka vendosur nën Jezu Krishtin si mbretin dhe Zotin tonë, si shpëtimtarin tonë. Tema kryesore këtyre vargjeve kush është? Është se cili prej nesh i përkasim Jezu Krishtit dhe ne jemi shërbëtorë të tij sepse ai na ka blerë me gjakun e tij. Gjithsecili prej nesh është blerë me një çmim shumë të lartë. Si ne mund të gjykojmë shërbëtorët e Krishtit? Kush jemi ne? Ai që e çmon një ditë të shenjtë për Zotin, e çmon për Zotin. Ai që nuk e çmon një ditë për Zotin, e çmon për Zotin. Ai që nuk ha një ushqim, nuk e ha për Zotin. Ai që ha gjithashtu për Zotin. Kush je ti ta gjykosh? Kush je ti që të thuash që ai është gabim? Ai që nuk ha dhe një ushqim dhe nuk ha për Zotin apo nuk ai bën për Zotin, sepse te e para Korinta 10:31, nëse hanë, nëse pini, nëse bëjnë një gjë, bëjnë për çfarë? Për veten tuaj, jo, për lavdinë e Perëndisë.
për adhurim të tij. Besimtarët e vërtet nuk jetojnë për veten e tyre, por për Zotin Jezu Krisht, i cili dha jetën e tij për ta, për ne. Pra nëse jetojmë ose vdesim, kujt jemi? Jemi të Zotit. Ai na ka blerë neve me gjakun e tij dhe si mund edhe një herë ne si besimtarë të gjykojmë atë apo përbuzim atë që Jezusi ka paguar me gjakun e tij të çmuar, që atje ka dashur atë dhe ka dhënë birin e tij për të. Si mund të gjykojmë apo të përbuzim dikë për cilin ka vdekur Krishti? Që Krishti ka dashur, ka dhënë veten e tij për të, që Krishti është ngjallur për të. Si mund të gjykojmë dikë për çështje ushqimesh, ditësh apo pijesh? Edhe një, vëllezër motra, me lejon të drejtohem personalisht. Kthej kokën majtës. Kthej kokën djathtas. Kthej kokën prapa apo para. I kujt është ai person që me të gjitha këto drejtime? Ai është Krishti. Dhe Krishti është Zoti i tij. Ai është shërbëtor apo ajo është shërbëtore e Krishtit. Krishti ka vdekur dhe është ngjallur për të. Ai është bir apo bie e Perëndisë. Kush je ti ta përbuzësh dhe ta gjykosh vllain tënd apo motrën tënde? Nëse Perëndia ka shpëtuar dhe Perëndia ka pranuar atë, në favorin e tij, nëse Jezusi ka vdekur për të, dhe Jezusi është Zoti dhe shpëtimtari i tij, nëse Jezusi jetoi, vdiq dhe u ngjall për të, kush je ti ta përbuzësh atë? Kush je ti ta gjykosh atë? Apo del kundra Perëndisë? Apo del kundra Krishtit që deshi dhe dha veten e tij për të? Ajo është blerë me një çmim tepër të lartë, tepër të kushtueshme. Gjëja më e shtrenjtë e Jezu Krishtit është kisha e tij. Nëse dikush nuk do Krishtin, kishën, nuk e do as Krishtin. Nëse dikush nuk i shërben kishës, nuk i shërben as Krishtit. Ti që po përbuz vllain apo motrën tënde, po përbuz Krishtin, po përbuz atin që e deshi që dha birin. Vëllezër dhe motra, le të na hap Zoti syt, ta shikojmë njëri-tjetrin, jo si mas standardeve tona, por sipas hirit të tij, që na deshi, dha birin e tij për ne. Kryqëzoi birin e tij për ne. Na ka pranuar në favorin e tij, në mëshirën e tij. Mos gjyko askënd. Nuk ta kam ty të gjykosh shërbëtorin e Krishtit. Ai është i Krishtit. Dhe Jezusi tha kështu. Edhe shumë të krishterë disa të krishterë e keq kuptojnë sikur Jezusi po flet për fëmijët. Por te Mateo 18, Jezusi thotë kështu. Në qoftë se thot, në një thot, skandalizon një nga këto të vegjëlit e mi, më mirë thot, ti lidhet një gur për qafe, se sa skandalizoj thot, një nga këto. Të mitë. Kaq të shtrenjtë janë besimtarët për Jezu Krishtin, sepse ai dha jetën për ta. Nëse ju keni dhënë jetën për diçka, keni sakrifikuar gjithë jetën, edhe shumë prindër si thonë. Kam sakrifikuar gjithë jetën time për fëmijët e mi. Dhe kush prek fëmijët e mi thotë, është vërtet, ke prekur ata. Vëllezër motra, çdo njeri në Krishtin duhet parë si në Krishtin, jo si në ju, apo sipas standardeve tuaja, apo çfarë ju mendoni. Mendoni, edhe një mendoni që ju nuk jeni pranuar se jeni mirë, dhe mos i gjyko të tjerët në bazë të gjërave që bëjnë apo nuk bëjnë, por gjykoje në bazë të hirit Perëndisë, që ti nuk je më i mirë se ata. Mos gjyko dhe mos dëno të tjerët për pranojnë hirin e Perëndisë. Pra nëse ne i përkasim Krishtit, çdo gjë që ne nuk bëjmë apo bëjmë, duhet na udhëheq një gjë e vetme. Një gjë. I pëlqen Jezu Krishtit apo nuk i pëlqen Jezu Krishtit. Nëse nderon atë apo nuk e nderon atë, sepse ai është Zoti dhe shpëtimtari jonë. Shikoni edhe një herë vargun 5. Thot gjithë secili të jetë plotësisht i bindur në mendjen e tij, që do thotë që çdo gjë që ne bëjmë, duhet ta bëjmë plotësisht të bindur, që është në përputhje me fjalën e Zotit,
që ne jemi të bindur, që është në nështrim të plot ndaj Jezu Krishtit, që është për lavdinë e tij, që i pëlqen atij, të nderon atë. Pra çdo gjë që ne duhet bëjmë, çfarë duhet sigurojmë? Vëllezër e motra, kudo që jeni ju, në familje, në kishë, në punë, në shkollë apo kudo, duhet bindeni plotësisht në mendjen tuaj që çfarë ju jeni duke thënë, çfarë jeni duke menduar, çfarë jeni duke motivuar, çfarë jeni duke bërë, duhet jetë plotësisht në përputhje me fjalën e Perëndisë, ose ju po mëkatoni ndaj Zotit. Dhe nëse ju mendoni se e dini pa hapur fjalën e Perëndisë, ju jeni krejtësisht gabim. Nëse ju nuk e lexoni fjalën e Perëndisë, do ju më thoni që unë gjithmonë jam i bindur nga fjala e Perëndisë në çdo gjë që unë bëj, ju ja fusni kot. Pse? Sepse nuk e dini se çfarë thotë fjala e Perëndisë. Pra nuk mund të pretendoni që ju veproni sipas fjalës së Perëndisë nëse nuk e lexoni fjalën e Perëndisë. Fjala e Perëndisë është shkruar që ne jemi plotësisht të bindur në çdo gjë që ne bëjmë, është në përputhje me fjalën e tij dhe është për lavdinë e Jezu Krishtit, ose për ndryshe është mëkat. Çfarëdo që arsye që ne kemi, sado të bindur që ne jemi në rregull. Pra sigurohu që është nga fjala e Perëndisë. Me leju t'ju jap një ilustrim. Mbase ju nuk jeni martuar akoma. Tani pyetja nuk shtrohet me personin me cilin ju do të martoheni, nuk shtrohet a ju pëlqen juve apo nuk ju pëlqen ju për personin me cilin do të martoheni. Çfarë pyetje duhet të bëjë një besimtar? Nëse ju jeni i Krishtit, dhe ju jeni në Krishtin, dhe çfarëdo që ju bëni, me kë martoheni apo nuk martoheni, dini çfarë pyetje duhet të bëni? A i pëlqen Krishtit? A i me cilin ju do martoheni? A do të shërbej Krishtit dhe mbretërisë të tij? A i me cilin ju do martoheni apo ajo me cilin ju do martoheni? A është sipas fjalës së tij? Apo i bindem Krishtit? Sepse çështja është që nuk jetojmë më për veten tonë, apo jo? Thotë, fali, jetojmë për Krishtin. Kështu që thotë, nëse martohemi për kë? Për Krishtin. Ai thotë madje nëse vdesim për kë? Për Krishtin, nëse jetojmë për Krishtin. Dhe nëse martohemi, nëse punojmë, nëse studiojmë, nëse çdo gjë që bëjmë për Krishtin. Pra nuk mund të jetë për neve. Kështu që me qenë se ne i përkasim Krishtit, Jezus do thotë që ne nuk duhet të ushtrojmë presion ndaj krishterëve të tjerë, të bëjmë diçka që me të vërtetë ata besojnë që është në mendjen e tyre, që nëse ata e bëjnë një gjë tillë do të çndërojë Jezu Krishtin. Edhe sigurt mendojnë që po kjo është e lirë ta bësh. Po kush je ti ta gjykosh atë? Ne të gjithë duhet jemi plotësisht të bindur në mendjet tona që është në përputhje me fjalën e Perëndisë. Kjo nuk do thotë që ne veprojmë secili sipas qefit vet, mos e kuptoni. Bëhet fjalë për çështje që Bibla nuk thotë në mënyrë precise të saktë se është kështu apo nuk është kështu. Ose mbase është një besimtar që akoma nuk e ka kuptuar një gjë të tillë. Judejt që ne kishim këtu, judejt ishin ose mësa krishterët judejt ishin besimtarë që kishin përardhur nga 10 vjetër dhe kishin probleme me ngrënien të supozojmë me mishin e derrit. Dakor? Por nuk e hanin mishin e derrit sepse mendonin se çndron Jezu Krishtin. Dhe kush je ti tani të thuash që shikoj se nuk ka asnjë problem të hash mishin e derrit. Dakor, ti nëse do ta mbash atë opinion, baje. Por nuk duhet që kosh një person nëse ha mish apo nuk ha mish. Ai nuk e ha mishin për Zotin. Ti e ha mishin e ha për Zotin. Çfarë problemi ka? Pra po flasim për çështje që kanë bënë me ndërgjegjjen, për çështje që Bibla nuk është specifikisht. Pra nuk po flasim për mëkat. Ose ngatrojmë gjëra. Kështu që nëse unë takoj një besimtar hebre dhe ai nuk ha mish derri, çfarë duhet bëj? Duhet ta tall apo duhet ta përbuz? Jo. Nuk do të gjëra dhe nëse është skandal për të, asu nuk do të ha mish derri. Do ta shikojmë javën tjetër. Por ka një gjë. Nëse një person, tani lutem të dëgjoni pak më vonë, nëse një person se këtu ka rëndësi zbatimi, nëse një person thotë që unë nuk ha mish derri sepse nëse unë ha mish derri do të më çojë mua në ferr. E dini çfarë? Unë do të gjej mish derri ku ket mundësi se do të han frontet përpara ti të them që parajsa dhe ferri s'ka të bëjë fare me mishin e derrit, me çfarë fjala, do të ha mishin e derrit me gjithë vesh. Sepse parajsa s'ka të bëjë me ha mishti apo nuk ha mishti. Por nëse ai mendon se kjo çndron Zotin, sigurisht që do të jemi kujdesshëm. Dhe le të kalojmë tek pika e fundit, edhe apostulli Paul thotë mirëprisjes së tretë, njëri-tjetrin se të gjithë do të japin llogari para Perëndisë.
Në fakt, më duhet se I kam gjitha këto. Pra Perëndia na ka mirëpritur në mbretërinë e Jezu Krishtit, si Zotin ton, pra kishte pika e dytë, edhe e tretë, mirëprisni njëri-tjetrin sepse cili prej nesh do të japë llogari përpara tjetrit. Tani, çfarë po na thot apostulli Paul? Le të mos harrojmë që një ditë çfarë do të ndodh. Ne të gjithë do të japim llogari përpara Perëndisë ditën e gjykimit. Ne nuk duhet të marrim rolin që I takon vetëm Perëndisë, sepse ne nuk e bëjmë dot rolin e Tij dhe nëse marrim rolin e Tij e bëjmë gabim, nuk e bëjmë si duhet. Le të mos gjykojmë të tjerët, sepse vetëm Perëndia mund ta bëjë këtë dhe vetëm Ai ka aftësinë dhe autoritetin ta bëjë këtë. Dhe shikoni vargun 10. Por ti pse gjykon vllain tënd? Ose pse përbuz vllain tënd? Të gjithë pra do të dalin, pra ne të gjithë do të dalim pra gjykatës së Krishtit. Dhe vini re, përsëri apostulli Paul u drejtohet të dy palëve. Kush je ti që gjykon apo kush je ti që përbuz? Edhe na jep arsyeën e tretë. Edhe pastaj e përforcon këtë duke cituar nga Isaia, që do shikojmë më poshtë, duke cituar nga 10 vjetër. Pra edhe një herë, apostulli Paul thotë ashtu siç na ka mirëpritur Perëndia ne në Krishtin, në hirin e Tij, dhe ashtu siç ne jemi bërë të Krishtit, dhe I përkasim Krishtit, po ashtu thotë, le të kemi kujdes, thotë, sepse ne do gjykohemi po prej Krishtit, prej Perëndisë. Tani le të mos keq kuptojmë diçka, mbase dikush tashmë është keq kuptuar. Këto vargje nuk janë para lajmërim, çdo më thënë nuk janë para lajmërim. Pra me fjalë tjera apostulli Paul nuk po thotë kështu, mos bëj këtë, ose bëj atë, ai nuk po thotë mos përbuz dikë ose mos gjyko dikë, se përndryshe Perëndia do të dënojë ty në fund fare, do të çojë në tharr. Nuk është kjo çfarë po thotë vargu. Nëse ju e mendoni kështu, nuk është kjo. Në ditën e gjykimit nuk është për caktuar ne do shkojmë në tharr apo jo, për ne si besimtar. Ne jemi tashmë të shfaqsuar, të pajtuar me Perëndin dhe të pranuar prej Tij në Krishtin dhe ne e dimë që në ditën e gjyqit përsëri Ai do të na shpëtojë neve me anë të Jezu Krishtit. Siç e kemi parë te Romakëve kapitulli 5 9 deri në 10. Pali çfarë po thotë? Po thotë thjesht kështu. Mbani mend që Perëndia do t'ju gjykojë juve, do të gjykojë secilin prej nesh. Ai thotë kështu, mbani mend që ata nuk do të gjykohen as nga agenci, as nga asnjëri prej jush, por nga Perëndia që ka premtuar që do t'i shpëtojë ata. Perëndia do t'i shpëtojë ata edhe në ditën e gjykimit të Tij. Kjo vën në kontrast gjykimin tim që është në bazë të standardit tim dhe nuk është në bazë të hirit, por gjykimi I Perëndisë është në bazë të hirit. Dhe le të shkojmë pak te e para Korintësve kapitulli 3, e para Korintësve kapitulli 3 dhe aty flitet për ditën e gjykimit. Vargu 13 deri në 15. Sepse vepra secilit do të shfaqet sepse dita do ta tregojë. Sepse do të zbulohet në zjarr dhe zjarri do të provojë veprën e secilit, çfarë lloji është. Nëse vepra që dikush ka ndërtuar mbi themelin që ndron, ai do të marrë pagë. Nëse vepra e dikujt digjet, do të pësoj humbje, por ai vetë do të shpëtohet porsi përmes zjarrit. Dhe shikoni tani edhe te vargjet 1 deri në 5 të kapitullit 4, po të para Korintësve. Kështu njeriu thotë le të na mbajë për shërptor të Krishtit. Edhe një herë, çfarë thotë apostulli Paul? Kujt jemi ne? Jemi shërptor të Krishtit. Dhe administrator të mistereve të Perëndisë. Dhe Pauli po flet për apostujt, por do të jenë zbatime edhe për ne. Dhe tjetra që kërkohet nga administratorët është që secili të gjendet besnik. Sa për mua, thotë, më intereson fort pak, thotë, pra nuk, me fjalë tjera, Pauli po thotë nuk dua t'ia di fare çfarë mendoni ju për mua. Nuk dua t'ia di fare thotë çfarë mendoni për mua. Pse? As nga ndonjë ditë gjyqi njerëzor, madje as vetvete nuk e gjykoj dot. Sepse nuk jam I vetëdijshëm për ndonjë faj, asnjë faj. Por për këtë nuk jam justifikuar, por ai që më gjykon është kush? Zoti. Askush nuk mund ta gjykojë Paulin, askush nuk mund të gjykojë ndonjëri prej nesh dikë tjetër. Prandaj mos gjykoni asnjë para kohë derisa të vi Zoti, që do të nxjerrë në dritë të fshehta dhe errësirës, do të shfaqë këshillat e zemrave, dhe atëherë secili do të ketë lavdërimin e vet nga Perëndia, pra do të marrë lavdërimin e vet nga Perëndia. Tani, shkoni te Isaia kapitulli 45. Aty apostulli Paul citon vargun 23, edhe është brenda kontekstit të vargjeve 22 deri në 25. Pra Isaia 45, dhe shikoni se çfarë
thonë këtë vargje që pali është duke cituar tani tek Romakëve kapitulli 14, vargje 11 deri në 12. Dhe shikoni çfarë thot apostulli Pali në këtë vargje. Ktheuni nga unë dhe do të shpëtoni ju mbar skajet të tokës, sepse unë jam Perëndia dhe nuk ka asnjë tjetër. Jam betuar në veten time, nga goja ime ka dalë një fjalë drejtësie dhe nuk do ta tërheq. Çdo gjuhë do të përkulet para meje dhe çdo gjuhë do të betohet për mua. Dhe do të thuhet për mua, vetëm te Zoti ka drejtësi dhe forcë. Tek ai do të vinë tërë ata që ishin të ndezur në zemrim kundër tij dhe do të turpërohen. Në Zotin do të shfaqsohet dhe do të përleftohet gjithë pasardhja e Izraelit. Edhe në fakt çfarë janë këto vargje? Janë një thirrje për tërë botën të kthehen tek Perëndia, sepse Perëndia është shpëtimtari i vetëm. Për gjetur shpëtim nën Perëndinë, nën drejtsinë e tij, do të gjen hir, forcë, gëzim, edhe gjithë më radh. Tani, kthehuni te Romakëve kapitulli 14. Qose nuk keni kthyer. Tani, vargjet që ne po shikojmë, vargjet e 10 dhe 11, shikoni se çfarë pali si përdor këto vargje nga Isaia. I gjithë teksti ku është? Ne thot, shikoni edhe një herë vargun 10. Ne thot të gjithë dhe çfarë thot? Çdo gjuhë, secili prej nesh do të shfaqen përpara Perëndisë. Pra, çfarë do thotë kjo? Unë nuk mund të qëndroj në vendin e gjykimit për ju. Dhe nuk ka rëndësi se çfarë mendoj unë për sjelljen tuaj. Apo çfarë ju mendoni për sjelljen time. Qofse unë jam duke jetuar sipas fjalës së Perëndisë, ajo është fare shëndetësisht. Unë nuk do të jap llogari për veten time nëse unë kam qenë plotësisht i bindur se ajo çfarë unë jam duke bërë është bërë për Krishtin dhe për lavdinë e tij. Dhe ju gjithashtu. Pra gjithë çështjet çfarë do të sigurohemi ne? Do të sigurohemi që çfarë do që jemi duke bërë, do ta bëjmë për Jezu Krishtin, për lavdinë e tij. Tani, përpara se të kalojmë tek zbatimet e tjera më të specifikuara. Por pyetja që shtrohet është kjo. Çfarë bëjmë ne kur vim në shërbesën e Kishës? A ulemi ne në karrikën e gjykimit dhe mbase përbuzim të tjerët për sjelljen e tyre dhe falenderojmë Zotin që nuk jemi si ata. Vetëm mbajmë mend që ka një Zot. Dhe ai Zot nuk jeni as ju as unë. Dhe nuk ju takon juve të gjykoni sjelljen e dikujt tjetër. Është Zoti që do të gjykojë. Është në fund Zoti që do të shpëtojë. Nëse ne jemi ulur në karrikën e gjykimit, le të mendohemi sot. Sepse edhe një herë, ju nuk jeni të Krishtit për shkak të meritës tuaj. Nuk jeni të Krishtit për shkak të veprave tuaja. Nuk jeni të Krishtit për asgjë që ju keni bërë, do bëni apo mund bëni, po jeni krejtësisht prej favorit të tij. Kush je ti të gjykosh të tjerët? Sikur të tjerët janë pranuar me atë veprave dhe ti je vetëm një pranuar me as tjerët. Çështja që ne do të gjykohemi nuk është a kemi qenë të mirë apo jo. A kemi qenë të bindur apo jo. A kemi nderuar Krishtin apo jo. Kjo është çështja. Tani, shpresoj që këto tre arsye që ne kemi parë, arsye pse ne duhet pranojmë njëri-tjetrin, të bëhen arsye tona me cilën ne shikojmë njëri-tjetrin në Kishë apo kudo tjetër. Dhe le të bëhen këto arsye tona, por le të nxjerrim disa zbatime. Mes të krishterëve ka shumë që për disa gjëra i mbajnë si mëkat dhe disa të tjerë nuk i mbajnë si këto gjëra si mëkat. Disa shkojnë aq larg të thonë që nëse ti bën këto gjëra do shohësh në fet. Një herë para shumë kohësh, disa misionarë kishin ardhur tek shtëpia ime, edhe po flisnin për autorë të ndryshëm, predikues të njohur, që kanë ushtruar ndikim në jetën e edhe unë po flisja për Charles Spurgeon, princin e predikuesve. E dini çfarë? Ta jo sepse është Spurgeon një ndër ose mos më i preferuari im, s'kishte bën fare me mua. Por Spurgeon është shërbëtori i Krishtit. Ai është zgjedhur dhe shpëtuar nga Krishti, i ka shërbyer Krishtit. E dini çfarë? Më tha, po shiko. Spurgeon tha, pinte duhan tha. I thashun, kush je ti? Kush je ti thashun të gjykosh shërbëtorin e Zotit? Disa kanë shkuar aq larg
kanë thënë që Spurgeon ka shkuar në ferr sepse ka pirë duhan. Kulmit që mund të besojnë krishterët. Sikur krishterët janë pranuar me anë veprave, jo me anë hirit. Kush je ti? Spurgeon ka drejtuar me jetën dhe shërbesën e tij 14.400 vepra te Krishti, personalisht. Me predikimet e tij dhe me predikimin e ungjillit të tij janë shpëtuar, po shpëtohen me mira, me qindra mira sot e kësaj dite. Kush je ti të gjykosh princin e predikuesve, që mbahet princi i predikuesve mbas apostullit Paul? Kush je ti? Askush. Dëgjoni disa gjëra që të krishterët përbuzin ose gjykojnë njëri-tjetrin. Këtë listë e kam marrë nga një predikues, edhe ju mund ta pasuroni, por të shkosh apo mos shkosh në teatr ose në film, të përdorish makijazh, domethënë femrat duhet të përdorin ato, si quhen. Ja dini emrin ju. Alkooli, duhani, të luash me letra, të kërcesh apo jo, moda, sportet, tatuazhet, vathet nga burrat, muzika, pasuria, madje festimi Krishtlindjes edhe i pashkëve apo jo. Tani, ne të gjitha këto gjëra, ose në baza të tjera, për shkak të këtyre gjërave të tjera, të krishterët ose përbuzin të tjerët, ose gjykojnë të tjerët. Disa të krishterë madje thonë që ai pi duhan, si mund të jetë krishterë? Ai do shkojnë në ferr. Ky i krishterë se njeh ungjillin as Krishtin, me qira fjalë. Me lejon të sqaroj diçka që edhe nuk dua që të ngatrohem, e di që unë jam keq me kohën, por dua që vëllezër duhet më dëgjoni në këto pika, sepse këto janë pika zbatimi, janë të rëndësishme. Edhe na ndihmojnë njerëz si Kishë, edhe në marrëdhënie, por edhe në Kishën të tjera. Me lejon të sqaroj diçka, sepse edhe mund ngatroheni nga teksti që unë vë gjatë predikimit, ose mund dëgjoni nga predikimet tona. Ju lutem të dëgjoni me vëmendje. Ju nuk jeni, apo ju nuk ju bën të krishterë, as sepse besoni në Krishtin, as sepse vini në Kishë, as nga leximi i Biblës, as nga lutjet, as sepse mendoni se njëri i mirë, as sepse vini nga një familje krishterë, as sepse i bindeni Zotit, as sepse jeni njëri i moralshëm dhe se nuk i ke bërë keq njeriu, as sepse ti ju bën të mirë të tjerëve, madje as nuk do të shpëtoni dot ferrit dhe do të shkoni në parajs sepse i bëni këto gjëra apo nuk bëni gjëra të caktuara. Nuk ka asgjë që ju keni bërë, mund të bëni, duke bërë, që ju mund ta shpëtoni veten ose për cilën ju mund ta bëni veten të krishterë. Nuk ka asgjë që ju mund të bëni në veten tuaj, apo besoni apo thoni çfarë do për ta bërë ju veten të krishterë apo të shpëtoni veten tuaj. Nuk ka asgjë që ju keni bërë apo mund të bëni apo do të bëni që ju ta bëni veten tuaj të krishterë. S'ka asgjë. Ju jeni të krishterë, ju jeni shpëtuar, ju jeni bërë i drejtë, ju kanë falur mëkatet për asnjë lloj arsyeje që ka të bëjë me gjërat që ju besoni apo nuk besoni, me gjërat që ju thoni apo nuk thoni, për 1000 vjet, për miliona vjet që i bëni apo nuk i bëni, por vetëm për shkak të asaj që Jezu Krishti ka bërë në kryq, dhe për asnjë arsye tjetër. Nëse ju mendoni se ju pranon Perëndia, pra ju bekon Perëndia, që Perëndia ju ka falur mëkatet tuaja, për ndonjë arsye tjetër, përveç se sa për arsyeën e vetme të Jezu Krishtit, që erdhi në botë, jetoi për ty, vdiq për ty dhe u ngjall për ty, ju jeni krejtësisht gabim. Ju nuk jeni i krishterë, ju nuk e njihni Zotin, as nuk ju njeh ai juve, ju jeni rrugës për në ferr, pavarësisht çfarë ju mendoni, pavarësisht se çfarë ju thoni se për veten tuaj, në autoritetin e Zotit, në autoritetin e fjalës, mund të them që ju nuk e keni kuptuar kurrë ungjillin, ju nuk e keni fare idenë se çfarë është ungjilli, që të shpëtohesh. Sot është në fakt dita e ungjillit. Sot është dita e shpëtimit. Sot ju ftoj unë të vini të dëgjoni ungjillin, ju nuk e dini se çfarë është ungjilli. Edhe një herë, që një njeri të bëhet i krishterë me anë të gjërave që ai bën apo nuk bën, është njësoj sikur të kemi një pemë të egër, dëgjoni më vëmendje, të kemi një pemë të egër dhe ajo vetëm gjë që bën prodhon fruta të egra dhe çfarë bëjon? Për shembull, merrem një mollë të egër, të supozojmë marr një mollë tjetër edhe janë gjisë me zam ose me çfarë thonë me mastiç, le të themi, ose marr një nga ato kapsët dhe u angjis në pemë, dakor? Edhe mund të themi ne që kjo është pemë e mirë, sepse unë kam ngjitur fruta të mira mbi të? Jo. Jo. Sepse ju bëni mirë apo nuk bëni mirë.
se çfarë ju bëni apo çfarë ju nuk bën, nuk ju bën të krishterë. Është vetëm Perëndia që ndryshon natyrën tonë mëkatare nga natyrë mëkatare në natyrë të shenjtë. Ne duhet bëhemi krishterë, pra ne duhet bëhemi diçka që të jetojmë si diçka. Pra nuk mund të jetë e kundërta. Edhe pema e egër duhet shartuar dhe prerë komplet, edhe duhet vënë deg të reja të një pemë molle tjetër të butë që e në mënyrë që t'japë molle të buta. Perëndia transformon natyrën tonë të egër, egoiste, krenare në një natyrë të shenjtë të dashurisë për ulur. Perëndia na transformon përmes ungjillit të tij nga njerëz që duan vetëm veten e tyre, jetojnë vetëm për veten e tyre, në njerëz që duan të tjerët dhe jetojnë për Jezu Krishtin. Tani, ju që përbuzeni të tjerët për gjërat që flitet më sipër. Që ato gjërat që ata po i bëjnë apo nuk i bëjnë. Ju ftoj që të dëgjoni edhe një herë tre arsyet që i jep apostulli Prill tek Romakëve kapitulli 14 vargjet 1 deri në 2. Dhe gjithashtu ju ftoj që të dëgjoni me vëmendje mesazhet e tjera që do vazhdojnë te Romakëve kapitulli 14 edhe 15. Por me lejoni të ndalem shkurtimisht. Dhe sigurisht që nuk mund të trajtoj gjithë këto gjëra që krishterët gjykojnë njëri tjetrin apo debatojnë me njëri, por ftoj që të zbatojmë këto tre arsye në të gjitha rastet. Çfarë ndodh me listën e sipërme që unë përmenda pak më sipër? Bibla nuk flet askund në mënyrë të prerë për asnjërin prej këtyre. Askund në Bibël për shembull nuk thuhet që mos luaj me letra. Por duket që shumë krishterë thonë që është mëkat të luash me letra, pse? Sepse me letra luajnë bigjos xhind. Tani është vërtet që me letra luajnë bëhet bigjos, dakor? Por i bie që me makina transportohet drogë, ne duhet përdorim makina apo jo? Ose për shembull me parat përdoren për të blerë drogë ose për korrupsion atë, i bie që ne duhet përdorim paranë më. Nëse letrat përdoren për një kohë shoqërie, për të kënaqur me njëri tjetrin, për kaluar kohë bashkësie me dikë, nuk ka asnjë lloj problemi. Nëse ti mendon se është mëkat luash me letra, ke një problem të rëndë me ungjillin. Por nëse luash me letra, çon në inat, në zemërim edhe gjëra më tjera, sigurisht që ti duhet të lësh luajnë me letra. Nuk e ka fajin letrat, e ka fajin ti. Ka vënë s'ka të bëjë me letra fare. Disa të krishterë thonë që të kërcesh është mëkat sepse muzika është e botës apo muzika është e diavollit. Përsëri këtu je futur në territorin e gjykimit, sepse secili person duhet përcaktojë me veten e tij, në mendjen e tij, plotësisht i bindur, nëse kërcimi e çon atë në mëkat ose jo. Kjo është një çështje delikate, dakor? Por ne nuk duhet të marrim një standard tonin dhe të bëjmë standard për të gjithë të tjerë dhe themi shiko unë nuk kërcej dhe si redhim kushdo tjetër që kërcen është mëkat. Keni shumë gabim. Shumë krishterë thonë që muzika është gabim, por e di çfarë? Kur shohin krishterë të tjerë që gënjejnë, as që u shkon nëpër mend të thonë një gjë. Shkoni dy standarde. Kur shikon dikë që është duke luajtur letra, krishterët, Jezusi thot janë kthyer në farisejnë. Pse? Thot ka përdin elefantin, por sisin edhe gjërat më të vogla. Ja ku është një krishterë që ka problem të rënd me pijen, ka problem të rënd me muzikën, me gjërat të tjera, por shikon një tjetër që gënjen. Kërcesh është mëkat tepër i rënd. Kur do të gënjesh, Bibla thot gënjeshtarët nuk do të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë. Gjëra fjalë. Asnjë gënjeshtar nuk do hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Por ne gjithë jemi gënjeshtarë, apo jo? Si do hyjmë? Shpresoj që keni zbuluar. Duket sikur për ta muzika edhe një është më rënd tash se gënjeshta. Përsëri muzika përmban elemente të paperëndishme edhe unë s'po hyn në gjithë. Sigurisht që ti duhet të shohësh çfarë thot muzika. Flasin fjalë që flasin kundra Perëndisë, kundër njerëzve gjithmonë. Sigurisht ti duhet ta dëgjosh. Por nuk je ti, sepse thjesht shikon dikë që dëgjon muzikë, më një herë thuash, shiko se ky është ti po më katon. Kush je ti? Ku e di ti se çfarë duhet dëgjuar? Kush je ti? Ku e di ti? Mos gjyko. Mos gjyko. Qose e di e sigurt që fjalët që ato thuan shajnë Perëndin, shajnë tjerë, patjetër që duhet të thuash diçka. Por thjesht sepse shikon dikë që dëgjon muzikë,
nuk është arsye mjaftueshme. Tjetër, shumë krishterë thonë që pirja e duhanit është mëkat. Shumë i rëndë, madje ato thonë si mund të jetë i krishter një person që pi duhan. Tani sigurisht që duhani është i dëmshëm për shëndetin, sigurisht që është përdorim parash, por nëse një person po lufton ta lërë duhanin dhe ai ka hasur vështirësi, ne duhet jemi të kujdesshëm. Nuk po them që është në rregull që ai po pi duhan, por nuk duhet të bëjmë sikur pirja e duhan është mëkati më i rëndë. Sikur ose më saktë jemi bërë si farisejnë, që tolerojnë shumë gjëra të tjera të rënda dhe sa shohim një njeri që pin duhan më njëherë ngren gishtin ndaj tyre. Po sikur ai të gjykoj ty gjërat në cilët ti ke vështirësi ti lësh, veset e tua, problemet e tua, dhe ai të vit të thotë ty, a do shkosh parajs ti me qëra fjala me që bën gjithë këto gjëra? Kush je ti ta gjykosh atë? Pastaj, një problem tjetër është pirja e alkoolit ose verës. Bibla është e qartë që ne nuk duhet të dehemi, apo jo? Tani, a është më mirë që dikush të mos pi fare? Sigurisht që është. Por duhet të jemi plotësisht të bindur në mendjet tona, përse ne nuk po pim, sepse ne mund mos pim për arsye të gabuara dhe prapë jemi në mëkat. Pyetja shtrohet as po bëjmë për Krishtin apo bëjmë për veten tonë. Por të dukur që ne nuk pim, edhe të tjerët pim, apo po e bëjmë për të mirën e të tjerëve, fund fare. Sigurisht që alkooli është i dëmshëm për shëndetin, megjithëse disa thonë që këshillohet në doza të vogla nga doktorët, por shpeshherë ne ngatrojmë dozën. Ne themi që doktori nuk ka pas kaq, ka pas një shishe të madhe, domethënë ose gotën e bëjmë shumë të madhe, domethënë mos hyjmë aty. Tani, më lejoni të sqaroj diçka për veten time personale, mos bëhem as unë farise. Unë kam pirë verë me raste në kohët e fundit, dhe më lejon të shpjegoj diçka pse. Në gëzime të veçanta, në ndonjë arsye tepër të veçantë, por fare pak, jo më shumë se një gotë, por në shumicën e rasteve nuk pi fare, kurrë as nuk më pëlqen fare, dhe arsyeja vetme që unë e kam provuar ta shijoj, nuk më shijon fare, në fakt urrej, më duket sikur çajm duket pirë, por një nga doktorët që ne kemi pasur këtu në Gaj, më tha që shiko se në një moshë të caktuar pish pak verë të bën mirë për shëndetin, do të bën durrë. Dhe kam provuar, as nuk më intereson ta pi, as nuk më çon në vend të ulem pi verë maskën dhe maskën njëri. Jam në momente të caktuara, në shoqëri të caktuara mund ta kem provuar diçka, mund të kem, por kur nuk më shkon në mendja të pi verë në kuptimin që ju keni në mendje. Por nuk është ky standardi, nuk jam unë standardi. Unë nuk dua të pi dhe gjë më mirë, sepse unë dua të jemi kthjellët në shërbim të tjerëve. Nuk më pëlqen ajo njerëz që thonë njerëz se shiko se unë nuk pi verë sepse nuk ma lejon feja. Shiko, nëse ti je i krishterë dhe thu që nuk pin sepse nuk ta lejon feja, ke një problem të rëndë me krishtërinë. Edhe njerë, gjëja më mirë është për familjen tonë, për shëndetin tonë, dhe gjithë më radh të mos të turbullojmë mendjen as me pijen, edhe as me asnjë gjë që turbullon neve, që jemi të kthellë apo dëmton shëndetin tonë. Por nuk jam dakord që shumë krishterë shohin si mëkat këtë për arsye të gabuara. Pastaj marrim a jemi të pasur. Bibla nuk e dënon ata që janë të pasur apo pasurinë, por lakmin për para dhe gjëra materiale. Bibla thotë që lakmia për para është rrënja të gjithë këqijave, por jo paraja ose pasuria. Ka disa njerëz që thonë që ai ka shumë para, që shkojnë fat. Pse? Mund të jesh shumë i varfër, po mund të kesh shumë probleme me lakmin. Bibla thotë që lakmia është idhujtari dhe lakmitarët madje thotë nuk do ta trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Pra, me çfarë do gjë që ne i masim gjërat, duhet të jemi të sigurt që ne po kërkojmë të shenjtërohemi, por sigurohemi që nderohen Zotin çfarë do lloj gjëje. Pastaj, mos flasim për tatuazhet, sepse vargje që krishterët përdoren për të thënë që tatuazhet janë mëkat, është një gjë e rëndë, gjithë nuk thot asnjë gjë e mundshme. Dhe çfarë do thotë ai? Që të ju që mendoni për shembull që tatuazhet janë mëkat. Po a thuhet në dhjetën e vjetër që ju den duhet të mbani një mjekër, pse s'mbani ju një mjekër? Aty ku thotë mos bëni tatuazhe, thotë edhe shumë gjëra të tjera. Pse ti zgjedh vetëm ato tatuazhet dhe lën gjitha të tjera që aty thotë rrotull. S'u kuptoj. Tani, më lejoni të shpjegoj preferencën tim personale. Unë kur në 1 milion vjet, në 1 milion e 1 miliard, nuk do të vëja tatuazh në trupin tim. Pse se nuk më pëlqen. Para do thotë që duhet të gjykoj të tjerët për këtë gjë? Kur? Bibla nuk është e qartë në këtë pikë. Ose më saktë,
çështja që shtrohet është çfarë unë jam duke bërë, e lavdëron Krishtin apo nuk e lavdëron Krishtin, po e bëj për Krishtin apo nuk e bëj. Sigurisht që s'po hy tani se çfarë ti, nëse ti bën tatuazhe mëkate ose gjëra të turpshme, sigurisht që ti duhet të bësh tatuazh, se nuk po flas për gjitha çështjet. Pastaj çështja e vathëve nga djemt apo diçka e tillë. Mua përsërisht nuk pëlqen fare kurrë, nuk do të më guxonte as në gjumë, do të më kapte paniku të më mendoja që unë do të vendosja vath në veshin tim. Dakor? Është gjë më absurde me mendimin. A do thotë që unë duhet gjykoj ata që kanë vënë vath në vesh të tyre kurrën e kurrës? Bibla nuk është e qartë në këtë pikë. A është gjë më e mirë? Nuk e di. Ata persona do japin llogari përpara Krishtit. Nuk jam unë gjykatës i tyre. Ne duhet jemi plotësisht të bindur në mendjen tonë që kjo çfarë ne bëjmë e nderon Zotin apo jo. Ka shumë që flasin për pijen. Por e dini çfarë? Keni dëgjuar ndonjëherë që dikush të thotë diçka për gryksit, që të hanë shumë? Bibla thotë që gryksit nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Pse bëhet problem vetëm pija? Po gryksit, ato që hanë shumë, tani më qira fjalë, nuk bëhet fjalë ato që janë të shëndosh. Mund të jesh i shëndosh dhe nuk je grykës. Mund të jesh tepër i dobët dhe mund të jesh grykës. Por nuk ka të bëjë me është çështja për çfarë jeton. Jeton për të ngrënë, për të pirë, apo jeton për Krishtin, që jetojë vdiq dhe unë ngjall për ty. Kjo është çështja. Vëllezër dhe motra, më lejoni të them një gjë. Nëse ju jeni krishterë, çfarë do lloj gjëje, sa do e mirë që të jetë, nëse ju nuk e bëni për Krishtin dhe për lavdinë e tij, është mëkat. Ju nuk I përkisni për vetës tuaj. Nuk ka të bëj fare! Edhe njëherë, kurrën e kurrës. Nëse është standardi ynë që gjykojmë është mirë për keq apo për mua atë. Nëse unë jam duke menduar për Krishtin dhe për të tjerët, kjo është çështja. Çfarëdo që unë bëj, është në dashuri për Perëndinë, në dashuri për tjerët, për Krishtin dhe për lavdinë e tij. Kjo është çfarë do të gjykohemi. Mos I ngatroni gjërat. Një person mund të jetë duke parë pornografi, më lejoni të jap një shembull tjetër. Por një tjetër nuk është duke parë pornografi. Nuk do thotë që ky që nuk po shikon pornografi, është në rregull, asnjë lloj kurrën e kurrës. Sa s'ka të bëjë me shikon apo s'shikon. Çështja është nëse ha, nëse pi, nëse bën ndonjë gjë, e bën për Krishtin apo për veten tonë. Kjo është çfarë ti do të thirrësh në gjykim. Kjo është çfarë do të thrasë Krishtin në gjykim. Pra do të jemi të kujdesshëm të mos ngrem standarde nga ato standardet tona. Ne I pranuar me Hirit dhe mos ngrem standardet e gjykimit tona. Nëse je besimtar, je blerë me gjakun e Krishtit dhe I përket Krishtit. Dhe duhet I shohësh të tjerët po ashtu. Apo jetoj çdo ditë për Krishtin, apo jetoj për lavdinë e tij. Kisha edhe disa pika tjerë, por do t'i mbuloj si zbatime në javën që kemi. Shpresoj që sa të pak ka qartësuar mendjen tona, si duhet ta shikojmë njëri tjetrin. Arsye pse ne duhet ta mirëpresim njëri tjetrin. Dhe jetojmë si të Krishtit, për Krishtin, për lavdinë e tij. Ne lutemi. Padre dashur, ne të falenderojmë ty për hirin tënd, për mëshirën tënde kaq të madhe. Edhe që ky hir dhe ky mëshirë e madhe, në mirënjohje ndaj teje. Zot, ne duam ta sakrifikojmë krejt veten tonë, tërë trupin tonë, tërë sytë tanë, veshët tanë. Gjithçka që është e jonë, nuk është më e jona, përket ty, sepse ti na ke blerë me gjakun e çmuar të birit tënd. Ne ndihmo Zot që për shkak të asaj mëshire, atë hiri kaq të madh, ndalojmë si jetojmë për veten tonë, por jetojmë për Krishtin që jetoi, vdiq dhe u ngjall për ne. Dhe ne jemi të tillë nëse jetojmë apo nëse vdesim. Nëse jetojmë ose na ndihmon, jetojmë për të. Të bëjmë gjithçka për të. Dhe të jetë ai jeta jonë. Japim një tillë andi. Në emrin tënd të shmuar Zoti Jezus, lutem për lavdinë tënde. Amen.